MX Pro kemi Ebrar Kaçama! Ej, për ta bërë që shumë do në gjigje, për se shumë do. Në vendin e dytë e kemi djaloshin Sabaudin Xhaferi. Dhe, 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 në vendin e parë të kësaj kategoria kemi fituesin e shumëfishtë kemi Jon Spahiu! Ajde Joni, Joni, se mu se kam bërë mikrofoni. E bërë një foto profesionale kështë. Vetëm se unoni edhe pak shtu se për të të mirë, veç pak ma ma në.